Horoskopi ditor, një mbëdhjet dhjetor, 2023, parashikimi i vjetë. Dashi, sot duhet i të kujdeshëm dhe nuk duhet merë një vendimet të nëzituara për asnjë një lojë arsue. Nëse keni një lidhje, fatë mirësisht nuk duhet përbalini me probleme serioze të mundshme, por partneri juaj do tjetë dhe akoma më shumë i sielqëm dhe do të ndjevë më mirë. Për ju bejsharët, duhet të dini që të joshni me elegansë dhe me përkujdes Shmangni shumë seriozët, dhe ndoshta dhe ata që janë shumë shakagjin. Në pun, nuk duhet të nëzeheni dhe nuk duhet që të ullë një meritat e të, të tjerë dhe. Shqinja tjetër, zodiakale, Demi. Sot, planetet do t'ju ndihmojnë që të gjeni qëtësin dhe harmonin dhe ajë shumë që e keni dëshëruar prej koshë, do jetë kjoj moment i dur për t'a realizuar këtë që. Dërka ishë nësë jeni në një lidhje, do të ndijeni të lumtur dhe shumë krenar për zjedhjen që ju keni bërë. Nga krau tjetër do të zbuloni dhe disa detaje mjaftë interesante dhe të të partnerit tuaj dhe për ju dita për beqarë të cilët do të jenë në kërkim të fatit do të jetë shumë e favorshme. Në këtë moment do të vijë me shenjë tjetër zodiakale që janë binjakët. Sot do të jeni këmbgulës dhe të guximshëm, kështu që asgjë nuk do të jetë e pamundur. Nëse jeni në një lidhje do të jeni të panëndshëm nga partneri dhe kjo do të jetë diçka e cila do të jetë në një binjakzim zgjedhje shpëtisë familjarëve dhe partnerit, por kjo do të jetë mundësia për të gjetur të më shumë njëri tjetrin. Një ëndër e hershme do të bëhet realitet nëse jeni beqar do të jeni shumë sharmant në një mbrëmje e cila do të jetë shumë e këndshme dhe do të keni sukses në qëllimet tuaja. Gaforia. Dita e sotme do të jetë akoma dhe më shumë pozitive nëse keni një lidhje do të hynë në një periudhë të qetë. Marrëdhënia me partnerin do të jetë ngrohtë dhe mirëshënia ka për të mbizotruar. Do të merrni frymë lirish dhe do të vendosni një vi që gjithçka do të jetë e qetësuar pas çdo shqetësimi. Luani, sot do t'jeni më shumë të logjikshëm dhe tolerant. Kto qilci të cilat në fakt kanë për të cilë akoma më shumë në ambientet posaçme për të cilat ju do të frekuentoni dhe do të jeni të mobilizuar për të ruajtur një klim më të ngrohtë dhe do të hiqni dorë nga disa vende për të cilat ju kanë bërë që mos të ndiheni mirë, por gjithsesi gjithçka do të dalë për më mirë. Në fund do jeni jeni. të jeni aq i kujdesshëm sa duhet të jeni. Virgjëresha Turbullira të shumta do të ketë sot në jetën tuaj, ju që keni një lidhje do të mendoni se nuk keni përfituar shumë nga koha e beqarisë dhe do të kërkoni aventura e kalimtare. Ju që jeni vetëm do të avuan një shumë këtë situatë sa që do mund që të mbyll një zemrën të uaj. Do të dëshpërojnë më shumë, por du t'jeni të kujdeshën për shëndetin më ndor. Peshoria Sot planetet kam për të ndihmuar të përbaloni disa pare gjukimi që ju bëhen, por shpesh do të ndjeni nervoz, nëse e të regojnë më realist me personi që keni në kra, gjdoj gjë do të jetës për mrekulis sot të për dashuruarit, nga krau tjetër po kërkuat gjërat të pamundura do të përballeni dhe me zhgënjime. Akrepi. Nuk ju pëlqejnë as veprimet që do ju bëj partneri për të nxitur xhelozin tuaj dhe thuani vetes tuaj vazhdimisht se nervat tuaja nuk janë gjë e Ju beqarët nuk do të keni mundësi për takime të reja, por për disa, të cilat mund të kenë një rikthim në një lidhje të vjetër, do të jetë diçka shumë favorizuese pasi një person që ka qenë shkuar në shkuarën tuaj do të jetë një person i cili ndoshta mund të ndikojë akoma dhe më mirë për të dy së bashku në të ardhmen tuaj. Shigjetari Për ju të dashëm shigjetar, do tjetë kjo një ditë shumë problematike dhe embushur me një moment të të ndosur, si që është kjo e sotë mja. Në fakt, për këtë ditë tuet se nëse jeni një lidhje, duhet pa tjetër që të bëni një akoma dhe më shumë lëshime, sepse me kokë forci nuk shkohet as kund. Orët më delikate, do tjenë ato të pasdites dhe beqarët, do tjenë të lirë si ajeri dhe do të thotë që kuptimi kësaj do tjetë më shumë lëshmëri për ju. Britsjapi Do të keni shumë besim të gvetja gjatë kësaj dite dhe do duhet që të siel të mirë dhe të keshë nga të dy anët. Ju që jeni në i lidi nuk të të rezistoni, do të rezistoni, do ndimit dhe mund të atrathoni atë që keni në kra. Për momenti nuk do ju duket gabim, por më vond do të kuptoni dhe pasojat. Ju beqarë sa do të mundojni të akinit vështirë të gjeni prinsin të ojtë do të gjeni më në fund. Ujori Sot do të jeni të gatshëm të keni një marrëdhënie të mirë me të gjithataj që ju rrethojnë dhe do të kaloni momente shumë të këndshme. Nëse jeni në një lidhje çdo gjë që keni dashur do të plotësohet. Do të jeni më të lirshëm për të folur me partnerin dhe për të shprehur çdo mendim. Do të keni planin e joshje dhe do të arrini të të rishni pas vetes atë që pëlqeni. Në botën profesionale do të keni disa raste që ambienti nuk do të jeti i qetë, por me optimizëm dhe këmbëngulje gjithçka do të ndryshojë, ndërsa në planin financiar fati do të jetë në anën tuaj. Shenja e 12 zodiakale. Peshqit Dita përgjithsisht do të jetë pozitive, kjo do të jetë një ditë e si e sotmja që do të jetë e ëndëruar prej kohësh, dhe pse do të jeni paksa irritues sot, ai shikimi në krah do të jetë i duruar dhe do ta lejë doshta dhe veten tuaj që të shprehni si të dëshironi. Shtoni fjalët e ëmbla dhe nga krahu tjetër për godelinë dhe gjërat do të shkojnë mirë. Ju biçar do të thithni hapat më teshen, pra të shëndetshëm për atë që keni kohë të pëlqeni në këtë ditë, e cila ndoshta mund të ketë edhe zyrtarizime.